Po të shihnim edhe pak më parë pamjet, duket që është përdorur edhe bombula që përdoret pra dhe që është në çdo biznes sipas detyrimeve që ka për të shuar flakët, por që nuk ka mjaftuar janë rezervi, se zjarri ka qenë për masa vetëm dha do të hetohet dhe do të zbardhet. Ajo se çfarë ka ndodhur. Duket sikur është pallat në fakt, po, është pallat. Është një pallat, është kati i parë një pallati, dëme ka pësuar. Dhe ka pësuar pra dëme, po ta shohim edhe banesa që është sipër ka rrezikuar, jo vetëm kondicioneri, xhamat, grilat. Ne po e shohim në këtë moment, sigurisht edhe janë evakuar banorët, besoj, duke qenë se kjo është një situatë alarmante. Ja ku janë edhe zjarfikësët, pamjet që na vijnë nga operatori rruga Budi, ku ka ndodhur edhe ku ka rënë zjarr. Nuk dihet nëse është e qëllimshme, një shkëndijë elektrike, një pakujdesi, një instalime, mënyra se si janë bërë këto të fundit her pas here bëhen shkak, por që pritet për tu zbardhur më tej. Shohim në këto momente jo vetëm zjarfikësit, por ndoshta edhe përfaqësuesit e këtij biznesi, të cilët janë të dëmtuar dhe që kanë pasur dëme të konsiderueshme, kjo është e qartë dhe duket nga pamjet, dhe tashmë zjarfikësit kanë vënë nën kontroll flakët në mënyrë që të mos rrezikohen pra banesat apo dhe bizneset aty rrotull. Dëme kanë në katin e sipërm, sepse zjarri ka rënë në katin e parë të kësaj rrobaqepësie në rrugën Budi, por nuk dihen shkaqet, sikurse kemi dëme të cilat janë pra të konsiderueshme. Atelia apo rrobaqepësi, pra nuk flasim për fasonëri, flasim për një biznes të vogël. Edhe policia, por edhe qytetarët të cilët janë kryeshtarë në fakt. Po të shohim ka ende tymë, janë një dy banesa të sipër të cilat mund kanë dëmtime. Ne po i shohim në këtë moment së bashku, edhe pse zjarfikësit kanë mbritur në vendin e ngjajs, nuk e di nëse po punohet për të evakuar banorët. Edhe sa e rrezikshme situata në këtë moment, po mjaftojmë vetëm një koment të pamjeve. Shohim që ka ende tym. Vjojnë zjarfikset të shohin situatën dhe të ndërhyjnë. Ndërkohë ajo që ne shohim është ka sërisht të tym. Na u njoftua pak më herët se janë jo pak, por tre zjarfikse në vendin e ngjarjes, në mënyrë që situata të vjetë nën kontroll. Po e shohim në këto momente. Ka lëvizje, po që do t'i kuptojmë të gjithë së bashku. Ka një prezencë të lartë të punojësve zjarfiks, policisë. Tre zjarfikse kanë mbritur në vendin e ngjarjes dhe vijon të këty, që do të thotë ka ende një vatër zjarri. Mirë. Jemi pra
në këtë gjarje e cila është relativisht e rëndë pavarësisht se ne nuk kemi persona të lënduar. Edhe në këtë moment e zjarë fikse diçka komunikojnë, sigurisht për të mbajtur situatën në kontrol, duke qenë se ka ende tym dhe ka vatra, pra që janë të, ka një vatër që është aktivizuar, të mund të themi me siguri. Dëmet materiale janë të konsiderueshme. Ndërkohë në pritje nga ana tjetër edhe kolegu Arman Xhelili për të na sjellë panoramën në fakt në Vlorë. Atje kemi përmbytje të jashtëzakonshme, Vlora përmbytet në fakt her pas here. Ndërkohë ne pas pak do të jemi edhe me kolegun Arman Xhelili, i cili ka disa minuta për hirës vërtetës që pret atje për të na sjellë një tjetër pamje, ndoshta do të kemi edhe pamjet e Vlorës, ndërkohë të fokusuar edhe një herë. Gati. Tek kjo ngjarje ka bërritur kolegu Sokol Dema. Për pak çaste do ta kemi pra në një komunikim, ndërsa shohim ende lëvizjet e zjarfikësve, të cilët komunikojnë me njëri tjetrin. Kanë qenë tre zjarfikse, të cilat kanë mbritur më një herë sapo janë njoftuar. Nga ana tjetër kemi një vatër e cila ende në këto momente është aktive, pak të me sa kemi arritur kuptojmë duke parë tymin, me gjitha të Sokol Dema është atje. Sokol! Po, Aida, përshëndetje, në fakt është një zjarë e minutave të fundit i cili është fokusuar nga ana e banorve këtu në fillim të rrugës Budi këtu në Tiranë dhe se siç mund të ta shohim nga ana e operatorit i cili na përcjell pamjet në këto momente, kanë bërritur në vendin e ngjarjes një numër i konsiderueshëm me forcave të zjarfikses dhe të policisë, tre automjete të zjarfikses të Tiranës dhe kanë bërë të mundur për shuarjen e këtij zjarri i cili saktësisht në momentin që ne po flasim Sokol, a ka vatër aktive? Duket se është drejt neutralizimit, nuk ka një vatre cila të jetë problematike, pra si që mund të dhe ta shohim, duket se zjarfikset e kanë shuar tashmë zjarin dhe drejt në këto momente mund të flasim vetëm për dëme të shumta materiale në katin e parë të këti palati, ku edhe si pas raportimeve të policisë bëhet fjalë për një biznes rrobaqepësi në pronësi të një 37 vjeçari. Ajo çfarë mund të themi për momentin është se për fat të mirë nuk ka të lënduar në njerëz, ndërsa po punohet edhe nga ana e zjarfikseve për të kuptuar dhe për të parë se çfarë është ndodhur. Ndërkohë Sokol, a ka kryesor për zjarrin? A kanë rrezikuar banorët e këtij pallati për shembull? Ne nga pamjet shohim që ka dëme edhe në katin e sipër. Por a u evakuan, pati rrezik për banorët? Në fakt, Aida ka patur një zjarë shumë të madhë në që në fillimet e zjarit dhe që ka rezikuar edhe katet e tjera. Si që dhe mund të shohim, katet e dyta, të treta dhe të katërta më sipër janë kapur pothuaj se edhe nga shtollungat e tymit dhe të flakëve të cilat kanë patur një rrezik jo të vogël për banorët, por që evakuimi i tyre ka qenë pothuajse me një hershëm edhe në dalin që është në krahun tjetër të këtij pallati dhe të paktën jetët njerëzore nuk janë rrezikuar. Gjithsesi, në momentet që flasim, duket se zjarri është drejt një shuarje totale, pasi në vendin e ngjarjes janë një numër i konsiderueshëm i punëtorëve të zjarfikses, të cilët kanë bërë të mundur që të paktën mos ketë rrezik për njerëzit. Duket se zjarri është shuar Aida, por akoma po punohet për të mbyllur nëse mund të quajmë çdo vatër të mundshme e cila mund të riaktivizohet nga momenti në moment. Materialet të cilat kanë qenë në brendësi të kësaj të këtij biznesi, patjetër që kanë ndihmuar edhe në përhapjen e madhe të zjarrit, i cili fillimisht ka sjell jo pak panikë edhe në zonë e cila duhet të theksuar që është një zonë e populluar. Pallati në fjalë është i
ka qenë komplet i banuar nga në të gjitha apartamentet dhe kjo patjetër që ka sjell edhe një frikë jo të vogël që në momentet kur zjarri është evidentuar fillimisht nga pronarët e biznesit dhe më pas edhe nga ana e të gjithë banorëve. Gjithsesi, Aida, akoma nuk mund të flasim për një shkak konkret se çfarë realisht ka ndodhur, pasi efektivët e zjarfikses dhe policia janë tashmë në vendngjarje për të parë dhe për të kuptuar gjithë situatën e cila ka çuar deri në flakën e parë të zjarrit pikërisht pranë këtij biznesi. E kuptoj, mirë, situata është nën kontroll. Këtë duhet ta themi me siguri dhe nuk ka persona të lënduar. Shkaqet më pas do të zbulohen sigurisht janë në pra pjesa tjetër. Pa dyshim, kjo është detaj më kryesor, por siç edhe mund të shohim, punëtorët e zjarfikses po bëjnë të mundur nxjerrjen e gjithë materialeve të cilët patjetër janë të djegshëm dhe i druajnë edhe një reaktivizimi të flakëve. Por ka forca të shumta të cilat mund të themi që deri në këtë moment e kanë bërë të mundur që flakët patjetër të mos vijojnë. Mëtej dhe kjo është një lajmë i mirë. Gjithsesi, problemet janë të shumta dhe dëmet janë të shumta përsa i përket materialeve të cilat janë djegur, kanë djegur pothuajse gjithçka çfarë ka patur në këtë biznes, i cili theksoi edhe një herë tjetër ka patur materiale pothuajse të djegshme të gjitha stofa dhe për shkak të biznesit tip rrobaqepësi që ka qenë dhe patjetër që janë dëmtuar.